Ngjela zbulon fakte që trondisin politikën shqiptare, dosjet i ka FBI. Avokati i njohur Spartak Ngjela bëri një deklaratë të fortë teksa foli për SPAK dhe goditjet e korrupsionit në nivele të larta. Avokati Ngjela tha se janë mbledhur dosjet dhe kanë nisur hetimi i tyre nga ekspertët e SBA dhe BE dhe FBI. Sipas tij, ekspertët kanë marrë të dhëna nga të gjitha bankat e botës dhe kanë gjetur shumë të mëdha parash, madje edhe në Gibraltar. Kam parë ligjin, reforma ka mbështetjen e ndërkombëtarëve, e drejtojnë ata. Liderët e opozitës dhe të mazhorancës janë të kërcënuar. Dosjet janë marrë, kanë filluar. Ata e kanë marrë shumë seriozisht, kanë qenë ekspertët e tyre këtu, janë dhe ekspertët e FBI. Kanë marrë të dhëna nga të gjitha bankat e botës, kanë gjetur shumë të mëdha parash dhe në Gibraltar. Madje dikush më tha që ato para do t'ju kthehen të gjithë shqiptarve. Ky ishte një shtet i pakontrolluar. Sigurisht që është vjedhur, Shqipëria është një hap larg shpëtimit, tha Ngjela.